Presidenti serb Aleksander Vucic, pasi ka shkaktuar konfliktet e fundit, ka deklaruar se të tilla do të ketë edhe më shumë gjatë vitit 2024. Kështu është shprehur përmes një paralajmërimi eksperti njohur amerikan për Ballkanin Perendimor në Universitetin Johns Hopkins, Daniel Serwer. Lidhur me këtë ka komentuar dhe profesor doktor Enver Bytyçi. Daniel Serwer gjithnjë ka qenë dhe mbetet një zez.4 për analizën dhe parashikimin e zhvillimit të ngjarjeve në rajonin e Ballkanit Perendimor. Sidomos në raportet Kosovë-Serbi, ai është një njohës i shkëlqyer i këtyre zhvillimeve dhe për këtë arsye duhet të marrë gjithnjë seriozisht jo vetëm nga autoritetet e Kosovës, por edhe nga palët e interesuara në bashkësinë ndërkombëtare. Konstatimi i tij se ky vit do të sjellë më shumë konflikte në rajonin ton është objekti i bazuar në gjendjen dhe aktivizimin e aktorëve rajonal, ka treguar Bytyçi. Sipas tij, Aleksander Vucic po etiketohet më në fund si problemi dhe nxitës i konflikteve në rajonin e Ballkanit. Serbia duke se nuk të heqë dorën ka partneriteti strategjik me Rusinë dhe aleanca me të, në funksion të realizimit dhe qëllimeve të saj për destabilizimin e rajonit, janë disa tregues që e provojnë këtë hipotezë, sipas së cilës rajoni i Ballkanit vijon të jetë një vatër krize dhe pse kanë kaluar gati 3 dekada që Jugosllavia u shpërbë. Gjithçka buron nga alianca tradicionale Beograd-Moskë dhe kjo aleancë në vend të dobësohet vazhdon të forcohet, ka theksuar profesori i njohur. Po a rrezikohet Kosova nga një ndërhyrje ushtarake serbe. Nuk pres që Serbia të veprojë me ndonjë sulm ushtarak kundër Kosovës. Kjo metodë bën atë që ditën e parë përgjegjëse dhe agresore, që do të thoshte ndërhyrje me një hershme NATO-s, u shpreh Bytyçi. Por të gjitha arsyet pritet që Beogradi të provokojë trazira, të ndërmarrë akte terroriste apo edhe të ndezë revoltat e serbe të Kosovës. Pavarësisht gjithë rreziqeve, nëse autoritetet e Kosovës, shërbimet e sigurisë, policia dhe të tjera agjencitë të jenë në nivelin e përgatitjes si në bajsk, gjithçka do të dështojë. Duhet kujdes, por unë nuk po shoh se ka nevojë që njerëzit në Kosovë të jetojnë në panik, potencoi profesor doktor Enver Bytyçi.